Po, faktu bë 9 vite që jetoj në Kosovë, edhe me thënë drejtën ka ardhur natyrshëm, këtu të rinjt janë shumë artista dhe nuk kanë pas shumë klet për të krijuar për sa I përket art në fotografi, e ka qenë shumë e thjeshtë. Ti ishe një ndër personazhet e para. Atëherë kishe shumë e vogël sa e ke nisur me modelingun. Edhe kështu duke në fillim ka qenë duke njohur një person, dy I bëja fotot me ty nga ty vinte dikush tjetër edhe pas e si rridhoj vazhdojnë. Po për mua ka që shumë me thjesht e kam gjetë vetën shumë mirë.